Kur kanë mbetur më pak se 3 javë deri në nisjen e procesit mësimor, prindrit ende nuk janë informuar për mënyrën e furnizimit me tekste shkollore nga Ministria e Arsimit. Këshilli I prindërve ka kërkuar që si vjet të bëhet sigurimi I teksteve ashtu siç ka qenë praktika më hershme e jo si kur vitin e kaluar. Deri me tani nuk kemi asnjë informacion zyrtar se si do të veprohet këtë vit, përderisa vonesa në definim të metodologjisë nga ana e mashtit është e panevojshme dhe e paarsyeshme. Ne I bëjmë thirrje mashtit që t'i blejë tekstet shkollore dhe t'i shpërndajë në përshkolla para 1 shtatorit, që viti shkollor të fillojë me kohë dhe pa probleme. Në komunën e Prishtinës nuk kanë informacione se si do të procedohet me tekstet shkollore, pasi kjo është përgjegjësi e mashtit. Deri tash në këtë moment që po flasim, sipas informacioneve që kemi nga drejtoria Komunale Arsimit dhe vetë drejtoresha Zonja Lushoku, nuk kemi marrë asnjë informat, themi fillestare, e as më pak asnjë tekst shkollor. Nga praktikat e viteve të kaluara, kanë qenë që janë dhënë në për komuna, në rastin konkret për kryeqytetin, tekstet shkollore të mjaftueshme për gjitha ciklet, pra prej klasës të parë dhe në të nëntën, dhe pastaj të njëjtat janë dërguar për cilë të këtë gjithë nxënësit. Përfaqësuesit e sindikatës së arsimit para 2 javësh kishin zhvilluar një takim me zëvendës ministrin e arsimit. Kryetari I Zbashkut Rahman Jasharaj thotë se kanë kërkuar nga ministria që t'i furnizojë shkollat me libra. Nga ajo kohë deri tani nuk kemi ndonjë informacion zyrtar, përveç nga ajo që lexojmë në media dhe konsideroj se për cilën do fol, qoftë për t'i dërguar në shkolla, qoftë për t'i dërguar në librari që do të ishte prapë gabimi përsëritur. Disi jemi duke u vënuar, gjithsesi mashti është duke u vënuar, nga se nuk kanë vetë edhe shumë kohë për të filluar viti I ri shkollor 2024-2025. Ndërkohë, gjatë ditës, RTK I është drejtuar Ministrisë Arsimit me pyetjet për sigurimin e teksteve shkollore, por të njëjtit nuk kanë kthyer përgjigje.